Përshëndetje, emri im është Migena dhe jam vullnetare, pra welcome to the UK. Jam në Angli rreth një viti me familjen time. Unë kam dy fëmijë, Joan, vajzën time dhe djali im, Joan. Qëllimi im i ardhshëm është të rris dhe të edukoj fëmijët e mi me vlerat më të larta të qytetarit të botës, duke i arsimuar ata me mundësitë më të mira. Sot do të flasim për leximin e fëmijës, për gjatë rritjes dhe bashkëveprimin që ne duhet të vendosim me ta. Rëndësia e të lexuarit në vitet e hershme të fëmijës i ndihmon ata të zhvillohen në disa mënyra. I lexuari, përveç se është kënaqësi, i ndihmon ata të zgjerojnë fjalorin e tyre, duke stimuluar imagjinatën dhe përqendrimin në mënyrë që të bëjnë dallimin midis botës reale dhe asaj imagjinare. Nëpërmjet të lexuarit të librave, ne do të mund të zhvillojmë dhe të pasurojmë fjalorin e fëmijës dhe imagjinatën e tyre në të njëjtën kohë. Le të referohemi 10 pikave më të rëndësishme që i përkasin bashkëveprimit në të lexuar me fëmijën tanë. Pika 1. Fillo leximin në vitet e hershme. Fëmijët vazhdimisht mësojnë që nga lindja i dëgjuari, zhvillimi i të dëgjuarit të fëmijës fillon që në barkun e nënës. Fëmijët e vegjël pëlqejnë të dëgjojnë zërin e nënës dhe të memorizojnë ato çka ata dëgjojnë. Pika 2. Cakto një kohë të veçantë çdo ditë për të lexuar në një vend të qetë dhe të rehatshëm, në mënyrë që fëmia të bëjë diferencën midis lojrave të kënduarit dhe momentit të lexuar. Pika 3. Nuk është gjithmonë e nevojshme të lexosh fjalë. Ju mund të merrni dhe një foto dhe një pikturë dhe mund të vazhdoni dhe të vijoni të flisni mbi të, duke bërë përshkrime të ndryshme dhe duke përdorur fjalë të ndryshme. Pika 4. Vizito bibliotekën e qytetit, duke i dhënë mundësi fëmijës tuaj të lexojë dhe të dëgjojë në një ambient të tillë si biblioteka, duke i bashkuar dhe me një kartë antarësimi pranë saj. Pika 5. Për fëmijët e vegjël, librat me kapak ose me tekstur janë shumë të mirë, gjë që i bën ata të eksplorojnë dhe të tërhiqen nga materiali dhe nga libri të cilën ata e kanë në dorë, sepse bën margëtuese për moshën e fëmijëve të vegjël librat me kapak dhe tekstur. Pika 6. Bëje leximin argëtues duke përdorur zëra të ndryshëm, zëra të çmendur ose objekte të tilla të cilat ju mund të ilustroni atë çka po lexoni, si kukulla, robot, makina, për ta bërë historinë imagjinare edhe më reale, duke improvisuar me lodrat e tyre. Pika 7. Vendosni librat në vende të afërta me gjatësin apo moshën e fëmijës, që ata mund t'i kapin dhe mund t'i arin ato dhe mund t'ju tregojnë se kur ata kanë dëshirë që t'i lexojnë apo qoftë t'i tërheqin dhe vetë nga rafti i librave të tyre. Pika 8. Ju mund të lexoni disa herë historitë e tyre të preferuara. Kjo nuk bën asnjë gabim. Akoma dhe më mirë kur fëmia tërhiqet nga një histori dhe mund të zhvilloj imagjinatën dhe memorien e tyre referuar librit të preferuar. Pika 9. Identifiko rimat dhe fjalët e përsëritura në libra, duke ju vënë theksin dhe përsëritjen edhe më tepër që fëmia të kuptoj dhe të tërhiqet nga frazat e ndryshme si pas tonalitetit. Pika 10. Inkurajo fëmijën të riprodhoj historitë e tyre të preferuara, duke i ndihmuar në zhvillimin e shëndetshëm mendor të fëmijës, duke ndërtuar aftësi të mira memorizuese dhe duke ju zhvilluar atyre një zhvillim dhe një dëshirë të lartë për të lexuar librat dhe për të informuar gjithmonë në rritjen e vetë.